Lavdi Perëndis që na vlerësoi në këtë mbledhje të dytë të himnit akathist, një nga poezitë më të bukura që Kisha Ortodokse i ka thurur si një gjerdan Virgjëreshës Zonjës së Mari, aq më shumë kur këtë e themi në këtë periudhë kreshmore, në këtë periudhë pendese, Kisha na jep këtë oazë, këtë ditë të himnit akathist, ku ne ta përzijmë hidhërimin për shkak të pendesës me gëzimin e shpresës në shpëtim tek Zoti Krisht nëpërmjet Virgjëreshës Zonja së Mari. Kjo është një nga poezitë më të bukura që Kisha ka, që nga shekulli i 6 dhe vazhdon të këndohet në Kishë, dhe është një nga kryeveprat e poezisë, ku brenda saj ka margaritar të pafund. Në stancën e dytë, neve sot dëgjuam për lindjen e Zotit Krisht, për Virgjëreshës Mari. Lajmin e parë e morën barinj, të cilët u lajmëruan nga angjëlli që i tha, por ju ka lindur një shpëtimtar. Dhe barinjt vajtën dhe pan atë shenjë, foshnjën e lidhur me shpërgjenj në prerin e Virgjëreshës Mari dhe ju falën. Po ashtu, në këtë stancë na flitet edhe për magët. Magët vinin nga lindja. Ata kishin parë lindjen e yllit dhe ylli i shoqëroi në vendin ku ishte foshnja dhe nëna e tij. Dhe magët, të cilët adhuronin yjet, ju faleshin yjeve se mendonin se yjet ishin perëndira, u ndriçuan nga ylli që ishte një angjëll për t'ju falur atij që krijoi yjet. Magët janë të parat nga paganët që shkuan te kombet dhe ju thanë kombeve që duhet heqim dorë nga adhurimi i yjeve dhe t'i falemi krijuesit të yjeve, i cili është bërë njeri prej Virgjëreshës Mari. Të dashur të krishterë, këto kanë kuptim shumë të madh edhe për ne sot. Sepse edhe kanë kaluar kaq shumë shekuj dhe dia është shtuar, prap njerëzit bien në gabime, në idhujtari, adhurojnë yjet. Sa njerëz ka sot, madje edhe të krishterë, të cilët nuk e fillojnë ditën pa parë horoskopin, pa shikuar dhe dëgjuar se çfarë kanë përgatitur yjet për ta. Gënjen dhe mendojnë se yjet, dielli, hëna, ndikojnë në jetën e tyre, në ekonominë e tyre, në pasurinë e tyre, në marrëdhëniet e tyre shoqërore. Mashtrohen. I besojnë këto gjëra. Po mirë, njerëzit e botës që nuk dinë, le t'i besojnë. Po ne të krishterët që kemi dijen, që na i treguan magët, që nuk do t'i falim më yjeve, po krijuesit të yjeve, kjo gjë nuk na falet. Prandaj ai që quan veten të krishterë, ortodoks, edhe beson në horoskopin, ai shikon dhe dëgjon horoskopin, ai bën një mëkat të madh. Kjo quhet idhujtari. Dhe ai duhet të pendohet për këtë. Duhet të rrëfet dhe duhet të heqë dorë njëherë mirë nga këto gjëra. Sepse astrologjia hyn tek magjia. Prandaj duhet jemi të vërtet dhe duhet jemi njerëz me dije që na i zbuloj Perëndia. Të heqim dorë nga adhurimi i yjeve dhe të falemi krijuesit të yjeve. Dhe diçka tjetër që ne e dëgjuam është që magët shkuan lajmëruan që lindi mbreti i qiellit dhe i tokës. Edhe neve, si të krishterë, të lajmëruar nga angjëlli, duke parë foshjen ynor nga Virgjëresha Mari, ne duhet shkojmë lajmërojmë të tjerët. Të themi që ka lindur shpëtimtari dhe nuk duhet kemi frikë. Dhe dëgjuam dhe një shprehje që Virgjëresha Mari është mbulesa e botës. Sa shumë ka nevojë sot bota për këtë mbulesë. Kjo botë që është kaq e brisht, kaq konfliktuale, që rrezikon një luftë të re botërore. Sa shumë ka nevojë, jo për bisedime, për paqe që na çojnë në luftë, jo për armatime, por për mëshirën e Zotit. Dhe kjo mëshirë e Zotit nuk vjen gjë tjetër vetëm me lutjen e Virgjëreshës Mari dhe me lutjen tonë si populli i Perëndisë. Prandaj edhe në këtë periudhë kreshmore
të gjithë ne të krishterët jemi thirrur të agjerojmë dhe të kërshmojmë për mëkatet tona dhe për mëkatet e botës, që Zoti të ketë mëshirë dhe Virgjëresha Mari të hedhë mbulesën e saj dhe ta mbuloj botën nga kjo e keqe e madhe, ta largoj djallin dhe urrëtitjen njerëzore dhe lakmin që është burim i gjithë këqijave. Të dashur të krishterë, himni Akathist është një nga lutjet që ne duhet ta dim, madje ta dim përmendesh, sepse nuk e themi vetëm gjatë Kreshmës së Madhe, por e themi çdo pasdarkën e vogël. Dhe këshillohet që ta themi sepse kjo ka një bekim shumë të madh. Do ta mbyll me 2 histori që ju t'i dëgjoni dhe t'i mbani mend. Sa rëndësi ka të thënit e himnit Akathist çdo ditë me ato stancat. Tregohet njëherë se një pirat i cili bënte shumë të liga bashkë me shokët e tij, takoi njëherë një oshënar. E kapën ato oshënarin edhe e futën në anijen e tyre. Atëherë oshënari i thotë: "Më thuaj kush është ekuipazhi yt? Kush janë ata që i ke personelin e anijes tënde?" Dolën të gjithë, por mungonte njëri. Atëherë oshënari i tha: "Ku është ai që mungon?" "Po, është guzhinieri", tha. Pasi dhe këtu guzhinierin, edhe erdhi guzhinieri, edhe oshënari i bëri kryqin dhe i tha: "Thuaj kush je ti? Pse je këtu në këtë anije?" Atëherë guzhinieri me zë njerëzor u detyrua të thoshte: "Unë nuk jam njeri. Unë jam një demon që kam ardhur këtu nga kryetari im që ta shkatroj këtë dhe anijen e tij, por ta gjeja një ditë pa thënë përshëndetjen e Virgjëreshës Mari." Çfarë bënte ky pirati? Që i bënte gjithë zezat, po bënte një të mirë. Çdo darkë ai thoshte përshëndetjet, ato që kënduam tani. E kishte si një fiksim, e kishte si një bestytni, po ja që ja dëgjonte lutjen. Dhe djalli nuk kishte fuqi edhe pse rrinte atje, dhe pse i ushqente ata, dhe pse ishte mes tyre, nuk i mundte, nuk i shkatronte se nuk e linte Virgjëresha, sepse ai thoshte përshëndetjet ndaj Virgjëreshës Mari. Dhe kështu djalli u zhduk dhe shumë nga ta pirat u bënd krishterë madje dhe murgjër. Pra shikoni se përshëndetjet shpëtojnë dhe njerëzit e ligj, jo më besimtarët. Dhe fundi që do them, ishte një oshënar në malin e shenjtë, i cili gjithmonë, jo vetëm një herë në ditë, po shumë herë në ditë, ai lexonte përshëndetjet e Virgjëreshës Mari. E kishte dëshirë, gjithmonë thoshte gëzo Ylince Mari, gëzo. Edhe erdhi dita që të largohet. I erdhi ëngjëlli dhe i tha: "Bo gati se tani do paraqitesh para Zotit." Edhe i thotë ëngjëlli: "Ku i ke veprat e tua?" I tha: "Unë s'kam vepra. Unë kam manastir, s'kam hapur, në një gjë të madhe nuk bëra." I thotë ëngjëlli: "Mirë, tha, merri këto lule parajse dhe do ja çosh Virgjëreshës Mari. Këto janë ato, thot, lultjet, përshëndetjet që ti i bëje çdo ditë Virgjëreshës Mari." Dhe kur shkoi te Virgjëresha Mari me këto lule i tha e tërshenjta: "Eja birim, që gjithmonë më ke thënë gëzo Ylince. Dhe tani edhe unë po të them gëzo dhe ti në mbretërinë e birit tim, në mbretërinë time." Pra shikoni, dashur të krishterë, sa fuqi ka kjo lutje? Lumë ata që e thonë këtë lutje, sepse Virgjëresha Mari siguron që do të kujtohet për ta, jo vetëm në këtë jetë, por sidomos në jetën e përjetshme. Amin.